Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë me kandidatin e vendvendosjes për kryetar të komunës Prizrenit, Mutaher Haskuka, djen e kanë publikuar një video të cilën e kanë prezantuar projektin për rrugë Prizren Tetovë, ndërkaq kanë premtuar që brenda 2-3 vitesh do të mbarojë tërësisht. Ai shtoi se qeveria e Kosovës e ka filluar realizimin e këtij projekti, për të cilin edhe e kanë ndarë buxhetin për herë të parë. Në anën e kundërt të kësaj bieshke ndodhet fshati Veshau në Maqedoninë e Veriut, i cili është vetëm 15 km larg prej Tetovës. Pra po aq sa është edhe fshati Manastiric në Kosovë, larg nga Prizreni. Prandaj përfundi kësaj bieshke do ta hapim tunelin, i cili do të jetë i gjallë 6 km për ta rikthyer këtë lidhje të vjetër mes dy qyteteve, Prizrenit dhe Tetovës. Bërtimin e rrugës Prizren për Tetovë kam premtu të gjitha qeverit e më pashme. Prej babës kam dëgju që ky projekt është që nga vitet e 60-ta. Por kjo kam betur ëndër e pa realizuar për shumë gjenat. E po, lajmi mirë është që më në fundë qeveria jonë e ka filluar realizimin e këti projekti, për të cilën tashmë edhe e kemi ndarë bugjetin për herë të parë. Bashkë me qeverin e Maqedonisë e Veriut, jemi dakorduar që si vjetë të projektojmë rrugën, ndërkaq vitin e ardhshëm të realizojmë atë në tërsi. Si duket, Mutaher, neve dyve në karo pisja që ta jetësojmë këtë ëndër të qytetarëve të Prizrenit dhe të Tetovë. Kismet, pas 2-3 vjetësh, do të ulltojmë së bashku prej Prizrenit në Tetovë, ashtu veç për kafe. Paraprakisht, Ministri i Infrastrukturës së Kosovës, Liburn Aliu, ka theksuar se ndonse ka vështirësi në realizimin e kësaj rruge, pasi që është në mes ndodhet mali Shar, studimet e parafizibilitetit tashmë janë bërë nga anë e drejtorisë së rrugëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, dhe me nënshkrimin e marrëveshjes mes dy qeverive dhe me vendimin e Komisionit për vlerësimin e studimit të fizibilitetit, siç tha ai, do të filloj puna konkrete, teknike, drejt përfundimit të këtij studimi të fizibilitetit dhe fillimit të projektit të menjëhershëm për realizimin e kësaj rruge.